There is no statement for us, right? No statement? Jo, jo, está bom, por favor, está bom. Tá, já passou um pouco, agora. Ambassador, eu dou me meu dono que comunicou, você vai fazer sempre assim. Se lhe amo. Jo, jo, no que me vai tu chamaria para marvesh, que não disse do próprio argumento de pro de ashtu, ne konsideron që edhe njëherë shpjegum shumë sakt, shumë mirë që kjo është përfitimi Kosovës, nuk është vetëm një komunitet. Më vjen keq që në ditët e fundit u prezentu një përshtypje se Serbë profitojnë nga këti procesi. Për kundërazi, ne konsideron që Kosova fiton, dhe si që këmë thanë dhe maheret, autoriteti Kosovës kështë qenë nivelin maksimal duke pas një përkrahje, në këtë rast përkrahje për komunitete. Faktorët ndërkombëtare po mendojnë që edhe ke një vizje në këtë drejtim është pozitive për Kosovën, sepse gjithmonë po shikohet kjo si një proces politik i cili në një planifikim më afat gjatë mundet me prodhu një kualitet politik dhe po ashtu kualitet të demokracisë. Ne do të vazhdojmë negociata, nuk ka kurfar marrëveshje, nuk ka kurfar pajtim, po normal është që për neve është në nësi si komunitetit që të kemi një përkrahje nga të gjithë subjektit politik. Esenca të idejës është një formë është përkrahun, esenca idejës, dhe nuk do shta nuk e jenë në sëqeru krejt parti politike, nuk i kanë deklaruar qëndrimet vete, por normal është që ne jam i aty dhe do të përpiqemi edhe ma shumë, do të kemi, shpresoj që shumë shpejt do të kemi edhe një apo dy takime dradhës në këtë nivel dhe konsideroj që në fund do të kemi një, të them, rezultat pozitiv. Nëse nuk bëhet një vazhdim të vendet e rezervuara, po më vjen kënë që përthom, por e mushme është që të ndodhet të krijohet kushte ku veri i Kosovës të mbetit si një, të them, konflikti i fshehur, ku argumente apo decisione tjera politike mund të përdorin si arsye pse Srbët e Veriut nuk mund të integroj. Jo, jo, është arrit marrëveshja, por një takim tjetër, flitet për reforma zgjedhore, unë besoj se do të ndodhë në reforma zgjedhore, do të pasoj një takim shumë shpejt me lidert partive parlamentare. Nuk kemi diskutuar gjën e gjatë, mbetet diskutuar në takimin e radhës.